Deputeti i Partisë Socialiste Bujar Çela është paraqitur këtë të mërkurë në prokurinë e posaçme për të marrë në pyetje në lidhje me shpërthimin e ndodhur në 1 mars të këtij viti, ku humbën jetën dy punonjësit, Roland dhe Lidon Hoxha, babe bir. Hetimet nisën nga prokuroria e Fierit, por pas vënies në dinjë se magazina ku ndodhi shpërthimi ishte në pronësitë e deputetit Bujar Çela, dosje kaloi prokurisë të posaçme. Deputeti i Partisë Socialiste Bujar Çela u dyshua në atë kohë nga prokuroria e Fierit për shkelje të rregullave të mbrojtjes në punë, ndërtim të palishëm dhe shkatrim i pronës nga pakujdesia, çështë ndaj Çelës u transferuar për kompetencë prokurisë së posaçme. Dëshmia e familjarëve të viktimave në SPAK thotë se babe biro kontaktua në telefon nga vetë deputeti Bujar Çela, që u ka kërkuar të shkonë në magazinën e tij për të hequr kapanonet. Deputeti Çela dyshon se ka shkelur disa ligje, që nga ndërtimi pa leje, deri dhe ligje për konflikt interesi dhe aktivizimin në supermarje, në kundërshtim me normat në fuqi. Nga shpërthimi veç dy viktimave babe bir, mbetën të plagosur edhe 6 persona të tjerë, mes të cilëve edhe vetë deputeti socialist Bujar Çela.